I shkruaj negociatorja e Kosovës për dialogu me Serbinë, Dita Tahiri ka kërkuar nga kryeministri Albin Kurti të shpjegoj arsyen se si është e mundur që Kosova, e cila u sulmua nga Serbia, është ndëshkuar me sanksione nga Bashkimi Evropian dhe kritikuar nga SBA, ndërsa Serbia si agresore është e pa ndëshkuar. Ajo tha se si i takon qeverisë që të bëjë një shpjegim zyrtar para popullit se pse sot e kësaj dite Kosova ende gjendet në sanksione. Tahiri ka kritikuar kryeministrin Kurti edhe për prishjen e marrëdhënieve me SBA-n duke mos u koordinuar paraprakisht me ta për vendime që ka marrë ku si pasaj. Kurti me këto sjellje ka dalë me pozitë anti-amerikane duke dëmtuar kështu vendin. Tahir ka theksuar se është mirë që SBA e ka bërë të qartë që ajo nuk ka marrëdhënie të tensionuar me popullin kosovar, por me qeverinë e Kosovës. Ajo ka thënë gjithashtu se amerikanët bëjnë aleancë me më të mëdhenjtë dhe jo me më të vegjlit që këtu si pasaj në këtë rast Kurti është më i vogël.